Prej profesionit të farmacistes tek piktura. Kjo është historia mbresëlënse e artistes tashme Irena Sota. Një jetë në punë si farmaciste, ndërsa prej 2 vitesh ka guxuar në pikturë duke çelur ekspozitën e saj të parë. Ekspozitë e cila hapi dyert në Galerinë e Arteve në Pallatin e Kulturës mbrëmjen e së hënës. Në bashkëpunim me Qendrën e Kulturës së Vlorë, vjen për kënaqësinë e publikut një ekspozitë ndryshe e fokusuar tek natyra. Mirëmbrëma të gjithëve. Së pari, dua t'ju falenderoj që keni ardhur në çeljen e ekspozitës së Irenës. Është kënaqësi e veçantë për ne që të kemi Irenën pjesë të galerisë. Irena pas një eksperiencë shumë vjeçare si një farmaciste shumë e suksesshme në Vlorë, ka nisur dhe ka zgjedhur pasionin e saj më të ri, po e quaj, që është piktura. Dhe dëshmia është më së qartë që në këtë galeri sot kemi shumë piktura të saj që janë shumë të bukura. Falenderojmë shumë Irenën që është sot këtu dhe gjithashtu juve. Në fjalën e saj, Irena Sota thotë se disa vite më parë guxoi kur filloi sportin e hiking, ndërsa i pasioni ishte shtysa e saj për tek piktura. Gratë dhe vajzat sipas saj vendosin disa kufi, të cilat ajo ka guxuar t'i thyej, duke ushtruar një tjetër pasion, atë të pikturës. 2 vite më parë, siç tregonte vetë ajo, as nuk e mendonte të pikturonte, ndërsa tashmë vjen me një ekspozitë. Në fjalën e saj, Sota ka falenderuar për mbështetjen të gjithë ata që besuan tek ajo. Ftuar familjar dhe ardashës. Mirë se erdhët dhe ju falenderoj nga zemra që jeni sonte këtu për të ndarë me mua një moment që ka një domethënie të veçantë. Nuk kam njeri fjalëve të shumta. Për vite me radhë kam mësuar të flas më shumë me përkushtimin dhe me praninë time sesa me fjalët. Profesioni im më ka dhënë privilegjin të jem pranë njerëzve në çaste të rëndësishme të jetës së tyre dhe për këtë do të jem gjithmonë mirënjohëse. Ata më kanë mësuar se ndonjëherë edhe heshtja mund të jetë një formë e bukur komunikimi. Ndoshta për këtë arsye, kur jeta më vendosi përballë një periudhe të vështirë, nuk kërkova fjalë, kërkova veç rrugë. Hiking u bë ratisja ime më e bukur. Çdo shteg i ngjitur më rikthente besimin se kufijtë që vendosin janë shpesh vetëm në mendjen tonë. Dhe pa e kuptuar, një ditë dëgjova veten të thosha, unë mundem. Ndoshta ato çaste në male ishte piknisja për më shumë. Pak më vonë ishte një shkëndije bukur nga mika ime Nela, artiste në rrugën e qendisjes që më çoi drejt Penelit. Guxova të vendos ngjyra mbi kanavac, fillimisht me drojë, pothuajse fsheu nga vitja ime. Nisa të mësoj si autodidakte, duke vëzhguar, eksperimentuar, duke provuar dhe gjithmonë duke gabuar, dhe kjo është prej 2 vitesh. Edhe sot përballë çdo tabloje, mendoj se mund të bëja më mirë. Nga kjo kam kuptuar se arti nuk lind nga përsosmëria. Arti lind nga gëzimi për të vazhduar. Për mua Penelatat kanë qenë një drejtare drejt vetes, kanë qenë emocion, më kanë dhënë ngjyra në jetë që ta shikoj atë në dimensione më të mëdha, më kanë dhënë mundësi të jap prej shpirtit dhe po të marr paq prej jush. Më ka bërë të njoh njerëz të mrekullueshëm dhe të fitoj misi që nuk do t'i kisha imagjinuar kurrë. Po të më kishtë pyetur dikush për parë 2 viteve nëse do të hapja një ekspozitë, do qesha, do buzëqesha me veten time. Sot jam këtu dhe kuptoj që jeta na çon ndonjëherë në vende që nuk kemi guxuar kurrë që t'i ndërojmë. Dhe realisht nuk i kisha ndëruar kurrë që unë do merresha me Penelin. Nëse do ta nisja jetën edhe një herë tjetër, ndoshta do të zgjidhja të studioja artet për lirinë e madhe të konceptimit të jetës. Por besoj se çdo përvojë që kam jetuar më ka sikur pikërisht në këtë mbrëmje këtu përballë jush. Këto piktura nuk janë vetëm ngjyra, secila prej tyre mbark një ndjenjë komunikimi, një ndjenjë kujtimi, një copë udhëtimi dhe një pjesë të shpirtit tim. Arti është i bukur sepse secili gjen historinë e vet në të. Unë nuk e di se çfarë do shihni ju sot, por di që do të jemi njohur se çdo çasti që do të ndali përpara tyre do të kushtoni pak nga koha dhe vështrimi juaj. Nëse këto piktura do të arrijnë t'ju fali qoftë një çast qetësie, një buzëqeshje apo një emocion të vogël, atëherë ato kanë përmbushur misionin e tyre. Në qendër të ekspozitës së Irena Sotës është natyra, ajo çfarë gjendet në zemër të saj. Ajo preferon më tepër teknikën me bojra akrilik, që shpalosin më tepër ngjyrat. Kjo ekspozitë do të qëndrojë hapur për disa ditë në mjediset e Galerisë së Arteve në Pallatin e Kulturës.